Momentet e sikletshme për Angela Merkel nuk mbarojnë. Pas dridhjes së duarve, kancelaria kapet mat nga kamerat në situatën që i rrezikoi jetën. Momentet e sikletshme për kancelaren Angela Merkel sapo vinde shtohen. Pas pamjeve që bën xhiron e botës ku shfaqej në vështirësi teksa dridhej e gjitha, kësaj radhe është filmuar duke humbur ekuilibrin. Gjithçka ka ndodhur gjatë udhëtimit të saj të parë në kampin e përqendrimit Auschwitz. Pamjet treguan se pasi po kthehej, pasi vuri kurora në një mur që dikur shërbente për ekzekutimet, Merkel u duk se po pengohej dhe thuaj se po binte mbrapa nga humbja e ekuilibrit. Mundi ta mbaj veten vetëm fal ndihmës së kryeministrit polak, i cili e kapi dhe ndihmoi që të mos rrëzohej.